Dhe ka koleksionin e vetë, në kretë këre vendit që është, është pika jonë ma e dopt, me thonë dështë edhe është... Qa mund që me thonë ma shumë se so personalizën brendin bukur në mënyrë ma perfekte. Okej, okay. Po ajo këmish, a, ose cila dhe prej këmishave, cila është bu për mendimin, cila është dizajnu për mendimin? Jo, mendimin e kom kërkisha, jo, i kom rollkat, i kom tjeshta, bazikët, Po se na që kena punu me mendimin e dim që... Mendimin e ka koleksionin e vetë, e ka me rollka, me tjeshta, klasike, nuk e ka me ngarkume me këto tjerat. Okej, po sa të ka marrë ko edhe mund të krejt kjo kë punem, kë... E the që është letë me punu me meshkuj, po të edhi ca detajiste është blirina, nuk është edhe shumë e letë. Jo, tash që kërë kemi bo këto këmishën e partë moshkëve, unisex mm-hmm. që kemi bo para 4 muje, 5 muje, ndoshta me thonë, ndoshta dhe ma shumë, e kemi bo që moshkujt do të targeti jonë që e dënë stilin, e dënë veshën, do të kemi mujtë me gjithë vetën edhe të në bukur. Kështu që me njëherë kemi shku në fabrika, i kemi kontraktu fabrikat, i kemi kontraktu prodhimin e materialit, se materialit do të të prodhohet për në kasë për neve, do të edhe kemi bu një marveshje që thjesht me lanqu linjen e brend të moshujve. Kemi pas fatin që kemi pas imazh për këto 3 muaj një prej personave që du me falimdru, për shkak që asë një moment nuk ka nguru mos mi vesh ose më nga ku më veshit e të në, dhe nështë e ka prezentu brendin në mënyrë ma perfekte, si që është Lombardi. Ata du me falimdru publikisht se na shumë shpesh na femnat veshit që i bojna, që i kryojna, do të që i kena tonat, do të i vesh mi njëherë një oft, ose njëherë në dy oft, ose njëherë në tri oft. Edhe me kalimin e kohës, na do të atë veshje marrim dhe largojmë e lëmë fot. Do të se jemi të krijuar në çat mënyrë që me pas sa më shumë veshje, edhe pse është 10 zeza mi pas, për neve është shumë pak. 10 as do të më mungu. Patjetër. Kështu që kur e kemi parë që ai çdo ditë pi vesh veshje tona dhe kemi parë që cilëti edhe në asnjë moment nuk pi hu pas forma as do të edhe pop edhe klientat pe kërkojnë çat produkt, do të pi duket mirë dhe na jena okay që ti jesh nuk po ndryshon forma, nuk po ndryshon ngjyra, nuk po ndryshon madhësia, ku ka më mirë se sa me fillu linjën e re. Po patjetër. Po dalim pak edhe tek kjo pjesa e elegancës, sepse siç po mundeni me pa shikues të ndëruar, mundeni nga senet super të thjeshta ditore deri tek elegante ashtu. Po. Kemi shkuar me bazike, do të thotë që janë, do të thonë bazike që mund të gjitohet. Në një ditë pune. Po, në ditë pune me farmerka, me do të thotë kemi veshjet që do të jenë më të përditshme. Do të thotë që për që është edhe për sezonën e pranverës edhe të verës edhe të jeshës, do të thotë këto që janë. Edhe kemi deri te sakot që janë më stil urban, më cool.